qitë kufirin ku konjë. Kushtetuta po, pavarësia po, policin po, që te kufirin ku është. Qaj që ta shetë notin, notë e 2 cent, se pagu dogonën e tje, s'ka dogarimi ta shetë 2 cent. Kjo është magistralja Mitrovic Zveçan. Në pjesën veriore të Kosovës është duke u zhvillua një kontraband shumë e madhe me derivatet naftës. Qytetarët e Kosovës thonë se shkojnë për të marrë naftë sepse është shumë ma lirë se sa në pjesët tjera të Kosovës. Po të shkojnë se na po për papopsi pa pa parruga, pa punë, 10 cent, 30 cent, 40 cent, që se në mërë atje ma lirë e mushtë rezervat 33 të rifëtër. Po a qeveria dhëtë me lonë që ato me strosë, ku në kufime ime që ta naftë. Se vetë që me morën Perizaj, me dogon të agune, njërën 10, 30, po e mbatë 95 cent që uhinë Kosovë. A është prezik me shku me tabelat kësë janë ej? Jo, Kosovë jem të shku, kërkot jem të shku, jashtë Kosovës po shkujmë. Kosovë jem të shku e. Miliona. Miliona e të më tërë. Pa e tërë Siberia jo në rrëtë 8 satë, 8 orë në dyre, ma 8 orë dhe poble, poble shlirë. E ka do Kosovë, ti fetë opinionit, a ju të gjithë unës? Të në kohë me të falë. E ti fetë, e i bëja felë, minisit të faqë, ja kemi dhonë në vojë. E kemi pikë kushtetutë, pavarësi. Këtë i nërtu, edhe balugu të shkupuna. U do Kosova, i në të maru në Serbi. Serbi! Serbi e kjo, hollo! Kosova po unë me miliona euro në munges të funksionimit të shtetet në tërë teritorin e saj. Kushtetuta Republikës së Kosovës nuk po zbatohet në këtë pjesë, edhe për kundër faktit se në nenën dë të kushtetutës së Kosovës në dë të tjera thuet. Sovraniteti dhe integriteti territorial i Republikës së Kosovës është i pacenueshëm, i pacitërsueshëm dhe i pandashëm dhe mbrohet me të gjitha mjetet e përcaktuara me këtë kushtetutë dhe me ligj. Përkundër kësaj, janë bërë më shumë se 5 muaj që kur shërbimi doganor nuk kontrollon pikat doganore në veri të Kosovës, dhe zyrtarët të këtij shërbimi asgjë e dinë se kur do të vendosin pikat e kontrollit në veri. Për momentin ju arsyeja është se nuk ka siguri. Kush nuk ju ofron sigurinë, edhe a keni kërku siguri prej kujt? Po, siguri kemi kërku prej organe kompetente që bënë sigurinë Kosova, ato janë kërri policia, ma pjesë vepronë policia, unikot, kërri, po për momentin kemi një time se nuk ka siguri. Arsyeja kryesore është që nuk funksionojnë ata tashetute, është që është e të vredhë, është që është e vendimive politike, që nuk ka të bëjë drejt për drejt me vendimet policore. Mirë po doganat po thonë që nuk janë të sigurt apo me u këty, apë jo, atroni jo këtë siguri. Në dhe me mandatin në bazë rezolutës 2024, këpori ka përgjithsin komplete për rujtën e rendet, në ndaj rujtën e sigurin e përgjithme të tërë teritorin e Kosovës. Dhe kjo nuk është çështje vetëm policore. Pjesa veriore e vendit është të ngushur me mallra të padoganuara, të cilat kryesisht janë derivate të naftës, por edhe teknik të bardhë. Bile, ka informata se edhe shtëpitë private janë të stërmbushura. Në këtë kontraband me naftë janë të përfshirë shqiptarë serb, thonë banorët në Mitrovic. Ndërsa kryetari i komunës së Mitrovicës, Bajram Regjepi, është shumë kritik ndaj UMIK-ut dhe institucioneve të sigurisë për mënyrën se si po menaxhohet çështja në veri, por është i kujdesshëm ndaj kritikave për qeverinë. Po e kryesor është e UMIK-ut, të cilët nuk kanë tregu vendosmëri të duhur si gjep tani, nuk e kanë përmbush mandatin e vetë. Ju e dini që dere me fillimin e implementimit të kushtetutës e Kosovës, ato janë qujtë doganat të UMIK-ut, pra jo të Kosovës, dhe ka qenë obligimi tyre. Edhe tash, sidomos në pjesën veriore, po mbasisht që jemë shteti pavarur, i pranuan ndërkombëtarisht, disa funksione qendrore fështirë mund të implementohen në pjesën veriore pa bashkëpunim me ndërkombëtarët. E në UMIK është vështirë të gjendet përgjigje për këtë pyetje, sepse as pas vizitës së shefit të UMIK-ut Lamberto Zanja në veri, ende nuk dije se kur do të rivendosen dy pikat doganore. Bile, zëdhën si unë mikot për Mitrovic, Gjorgji Kakuk, edhe pse kishte pranuar ekipin e jetës në Kosovë në zyre, nuk ka dashur të deklarohet për këtë qështje. Ndërsa analisti lokal, Nezmeden Spahiu, fajn për këtë gjendje në veri, nuk u alen vetëm të huajve. Fajn për këtë gjendje ka për papërgjishmëria e klasës politike, edhe fakti që për një pjesë të madhe të elitës kosovare, mendohet që Prishtina o Kosova. Në fakt,
Kosovo shumë atë e sa Prishtina. Analizat sakta si shërbim dhe vanore kemi shtirë në nxerë, për dhe sa më jenë nuk dhe druj, atje që kemi vendin pikat, pyshte e gejnë dhe gejhen, në posarisë për kasishtë dhubim, për to, ne kemi shtirë në nxerë statistika. Për afërsesht? Statistikat për afërsesht janë 1 milion e gjysë, për mujtë janë hundjet. Bashkëpunimi i grupeve informale ekonomia e zezë ka qenë edhe para kësaj, vazhdojmë edhe matutje, dhe kontrabandistat e kanë një ideal, e kanë profitin, nuk ju intereson as shteti, as patriotizmi, bashkëpunojnë për qafën natën, shkojnë blenë, ka edhe shumë patriot që e konsiderojnë vetën shumë patriot dhe shkojnë blenë drejtim të lepës avicit të sezopin portokot, se është ma lirë. Shregullimi tregut të Kosovës për shkak të situatës me doganat në veri ka shkaktuar humbje shumë milionshe, jo vetëm në buxhetin e Kosovës, por edhe për biznesin privat. Shumë analist ekonomik i kanë akuzuar institucionet e Kosovës se me lejimin e kësaj gjendje po heshtin ndaj kontrabandistëve. Vitin e kaluam, që sezon, kur po vinë ta punëtorët e jashtëm, sezonarë që po janë, po vinë që po, në pushime këto, tëra po shqitje dherë në 3.000 euro. Ndërso, qëtash për qëtash, në qëtë kohë 350-400 euro në rana ditës, po më i bojnë ma shumë. Kjo është vetëm një pikë kontrolli në vendin e quajtur Kërshi Dudës që e bën SHPK-ja, por edhe në mesin e pjestarve të SHPK-s ka pasur të arrestuar e të suspenduar, sepse me veturat e policisë kanë barë të naftë. Klasim për individ, klasim për një numër të madhë policës, rajoni Mitrovicës numërën bi 900 pjestarë të policisë të Kosovës, në mesin e atyre mund dollë që dikush për interesa personale bën veprime të tila të pahishme dhe të palishme. Ndërkaq, i pyetur se a janë edhe doganierët të përfshirë në kontraband me naftë dhe se apo mund të parandalojnë këtë, shefi doganës ja këtë përgjigje. Ne si shërbim doganore kemi dhatë angazhimin tonë, maksimumin tonë që mund të bëjmë. Dhe më thonë nuk mundet më korruptu, ne dhe vajtë. Mundet më korruptu, o. Ne argumente për momente nuk kemi, informata tila nuk kemi.